that, remember to shoot here on the Yemen Park story and success. Se sagra të bahen pjesëmarrëse të fuqishme të jetës politike. Bashkë në vëllë shumë për fëmijët tanë. Unë janë shumë e sigurt se në legjislacionin arshëm, duke pas më shumë zonja, për rreth, ne do kemi mundësi të trajtojmë edhe më shumë temat të ndjeshme, njerëzore, humane. Gratë të mos jenë të skollavruara, por ato në një të komë duhet jenë të lira nga çdo kompleks, të lira nga çdo shtëngesë, të lira nga çdo akt të dhune. Bëni kujdes për snajpin tuaj. Shkoni dhe bëni kontrole për snajpin tuaj. Por përpara jush, për fëmijët tuaj. Përpiquni që të sensibilizoni. Vajzave të një ashtu si qatë në vajzësime, që të shkoni dhe të bani kujdes. Një analizë krejtë e tjerë.